Përshëndetje të gjithëve, uroj që të jeni duke kaluar mirë. Për ju që jeni për herë të parë te kanali, mund të bëni subscribe, të abonoheni. Në këtë lloj mënyre do keni mundësi që të ndiqni të gjitha videot që unë postoj, më së shumti konsistoj në pjesën e zhvillimit personal, mendimit pozitiv, si të krijojmë jetën e ëndrave, të jetojmë në një trup të shëndetshëm, aktivitet fizik, ushtrime të ndryshme, regjimi ushqimor e kështu me radhë. Pra nëse jeni të interesuar për këtë aspekt të jetës, mund të më bashkojnë këtu te kanali im i YouTube-it. Do vlerësoja vërtet shumë. Kalojmë te tema e ditës. Kam zgjedhur sot të flas për mendimin pozitiv. Pse? Kur ne i futemi rrugtimit të zhvillimit personal dhe kur ne përpiqemi të ndryshojmë jetën tonë dhe kur ne marrim shembuj të tjerë të personave, për shembull, po merrni shembullin tim. Jeni këtu tani sepse dëshironi të dini si unë e arrita. Nga çrregullimet e ankthit, atak paniku, depresion mbas lindjes, si jam këtu ku jam sot, dhe ju dëshironi të dini si. Gjithçka nis me një mendim, me një vendim dhe me një besim. Janë këto tre kombinime: mendim, vendim dhe besim. Personalisht, hapat që unë kam ndjekur që të arrija këtu ku jam, të menaxhoja stresin, ankthin, mendoja se isha e dështuar. Martesa ime ishte në buzë të greminës. Vajzën nuk po e shijoja. Veten nuk po e shijoja. Jam e dështuar, nuk jam e lumtur, nuk jam e bukur, nuk e meritoj lumturinë. E kështu me radhë, bota është vendi pa drejtë, gjithë njerëzit ma kanë fajin, kjo isha unë. Para se të besoja te mendimi pozitiv. Dhe të gjithë hapat që unë ndoqa të arrija këtu ku jam i ka përmbledhur në një kurs shumë efektiv. Është një super mundësi për personat që duan të guxojnë një jetë, të krijojnë jetën e ëndrave, të hapin një biznes, të sigurojnë një vend pune, të krijojnë një marrëdhënie, të martohen, kështu me radhë. Domethënë për personat që duan të hedhin hapin e radhës, ky trajnim është një mundësi shumë e mirë. Sot do prek pjesën e mendimit pozitiv që unë e kam trajtuar, që e kam përfshirë te trajnimi. E di që do më pyesni në komente, trajnimi fillon në 10 janar, është 4 javë dhe është për zhvillim personal. Motivim, zhvillim personal, tjetërsimi i mendjes, e largoj mendimin negativ, sjelli mendimin pozitiv. Dhe mënyra, si, fakte shkencore, si ta bëjmë këtë. Këto do e shpjegojmë të trajnimi, por për momentin që ndrojmë të mendimi pozitiv. Fuqia e mendimit pozitiv. Pse mendimi pozitiv ka fuqi? Pse nis çdo gjë nga një mendim? Pasohet nga një vendim dhe duhet pa tjetër gjatë gjithë rrugtimit besimi të jetë prezent. Do e shpjegojmë më thjesht. Kur ne themi mendimi pozitiv, ne e marim në këtë lloj mënyre. Mendja ime tani, o Zot sa rrudha që kam. Dhe supozohet unë duhet të them, nuk kam rrudha, jam e bukur. Por nuk funksionon në këtë lloj mënyre. Pra mendimi pozitiv nuk është të mendosh mirë për veten tënde, të mendosh mirë për jetën. Jam dakord, në një fazë më tej kjo është, por në fillimet e tua, në hapat e parë, kur ti je në depresion, kur ti përjeton atak paniku, kur ti nuk e besim të vetja, të jeta, të njerëzit, të zotë, të univers, që e si të duash, ti nuk beson as gjë në atë momente, ti thua nuk ka kuptim jeta, ti thua unë dua të vdes, në atë momente nuk mundesh të mendosh pozitivisht për veten, për jetën, për të tjerët, për personin që kene kra. Qfar ndodh? Ti ke mendime negative njëri pas tjetrit, këto mendime negative 95% janë të njëjta ato që ishin dje dhe sot, janë të regjistruara te pjesa automatike e trurit. Çfarë do të thotë pjesa automatike që vepron në mënyrë automatike? Kur ne shkojmë në mëngjes lajm dhëmbët, nuk mendojmë kë dorë mbajmë furçën, veshim pantallonat, nuk mendojmë kë këmbë futim në fillim të pantallonat e kështu me radhë. Janë veprimet automatike që nuk duhet, pse ne jemi të fokusuar kur i bëjmë, pse të kemi të zgjuar këtë pjesën e lobit frontal që të jetë gjithë fokusi jon aty. Dhe çfarë ne e ruajmë këtë për veprime edhe mendime strategjike për diçka që është më e rëndësishme se sa të lajm dhëmbët dhe të veshim pantallonat normalisht. Por e keqja është që mendimi negativ, modelet e të menduarit më saktë, regjistrohen aty. Te pjesa këtu, mbrapa e trurit. Dhe çfarë ndodh? Ty të shbër model 95% për ditë. Truri jot si papagall thot, çohet në mëngjes, shikon veten në pasqyrë, gjej parë çfarë është. Wow, bravo, të lumtë, zgjove, ja dole një ditë e re. Jo, nuk është kjo.
Gjëja e parë kur ti je me depresion, me ankth, nuk je i lumtur me jetën që bën, jo domosdoshmërisht me ankth, me depresion. Je një njeri që ti e quan veten okay, nuk ke asnjë lloj çrregullimi mendor apo emocional, por nuk je i lumtur me jetën që bën. Nuk je i lumtur me jetën që bën. Dhe çfarë? Jeta ime ta shpif. Unë ta shpif. Këto i thua vetes kur shikon veten në pasqyrë. Këto i thua unë vetes kur shikoj veten në pasqyrë. Kur nuk je i lumtur, nuk i thua vetes sa e bukuria, sa e zonja je, bravo po ja del. Në ato momente është shumë e rëndësishme të përdorësh atë fjalën magjike, fjalin magjike që unë them, ta kundërshtosh atë që truri të ofron dhe do thuash, po shumë e vendosur, dhe do thuash, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Nëse ti, kur thua, nuk jam e lumtur, nuk jam e shëndetshme, nuk jam e bukur, nuk kam fat. Kur ti thua këto, nuk do e besosh nëse thua jam e bukur, jam e shëndetshme, jam e lumtur, unë kam fat. Por do thuash nuk është e vërtet. Çfarë? Ti ofron trurit diçka të re. Të gjitha këto që them nuk janë teori të lexuara nëpër libra apo që i kam dëgjuar diku, janë fakte shkencore. Konkretisht, kjo që jam duke folur është vërtetuar dhe është bërë studim në shkollën e biznesit në Harvard. Janë njerëz që vite më përpara e kanë vërtetuar këto gjëra, por ne nga që kemi qenë shumë thellë në programim, besojmë atë që na jep truri, atë që na kanë thënë të tjerët, dhe nuk marrim mundimin ta zhvillojmë veten. Unë kur kam hasur me këto informacione, jeta ime ndryshoi dhe ja ku jam sot tjetër njeri dhe po jetoj një jetë tjetër. Kur kthej kokën mbrapa shikoj më duket sikur është dikush tjetër aty. Dhe kur më pyesin ndjekësat e mi dhe ju që kërkoni ndihmë, miqt virtual po e them, dhe më pyesin, më thonë si ja dole, më duhet të kthehem aty mbrapa dhe çfarë, nga që nuk kthehem dot, nuk i mbaj mend shumicën e gjërave, përpiqem ta vendos si film. Është një film, e vendos aty dhe e shikoj. Dhe kur shikoj veten time se çfarë kam përjetuar, edhe hapat që ndoqa, ajo më ndihmon që unë t'ju paraqes juve dhe me shpresën që ju do përpiqeni të ndryshoni, sepse e keni vetë në dorë, fundja e kemi vetë në dorë. Mendimi pozitiv, nis gjithçka me mendimin pozitiv. Mendim pozitiv nuk do thotë flasësh bukur për veten, të mendosh bukur për veten. Mendim pozitiv do thotë të kundërshtosh atë që truri të ofron. 30 vite truri im ofronte mbeturina. Nuk je bukur, nuk je shkathët, bla bla bla, mos ta përsëris veten, të gjitha këto ju i dini, e kam dhënë në shumë video. 30 vite. 30 vjeçë u zgjova. 30 vjeçë u njoha me shumë libra, trajnime të ndryshme, persona të ndryshme që i kanë arrit vite para meje këto, të gjithë janë të huaj, asnjë shqiptar, nuk kam ndjekur asnjë shqiptar, të jem e sinqert me ju, që të gjithë të huaj. Okej, po njihem me njerëz të tillë që janë në këtë fushë. Momenti që u zhvillova vet, erdhën, shkova në rrugët tona u bashkuan, por nuk kam ndjekur asnjë shqiptar, të gjithë të huaj. Dhe çfarë ndodh? Më ndryshon jeta papritur. Pse? Sepse mendimi pozitiv në të vërtetë është të kundërshtoj mbeturinat që më jep mendja ime çdo ditë. Kur truri më thotë nuk ja vlen, unë them nuk është e vërtetë. Por është një fazë e caktuar dhe kjo. Kjo është një fazë e caktuar kur ti thua nuk është e vërtetë deri diku e sposton atë mendimin negativ, e sposton derisa e largon komplet. Por ty të ngelet bosh ajo pjesa e modelit të menduarit dhe na duhet patjetër ta zvendësojmë diçka sepse është zakon dhe zakonet nuk mundemi thjesht i largojmë. Zakonet ne largojmë një zakon dhe zvendësojmë diçka tjetër që në të mirën tonë. Pra këtë modelin e të menduarit negativ ne duhet ta zvendësojmë me diçka, dhe me çfarë? Na duhet një model i të menduarit pozitiv. Pra duhet të kesh një mendim pozitiv që do jetë kundërt e mendimit negativ që ti kisha më përpara. Momenti që ti e vendos atë model të menduarit, duhet të marrësh një vendim. Vendimi është, pra është hapi i dytë, vendimi është që ti do jesh këmbgulse, do jesh këmbgulës çdo ditë. Derisa të regjistrohet dhe të bëhet zakon i ri, derisa të regjistrohet e pjesa automatike që vepron truri jot. Do jesh shumë këmbgulës çdo ditë, edhe pse nuk e ndjen do e bësh. Do shkruash mendimet e tua, do i flasësh vetes pozitivisht në ditët që ti ndihesh më poshtë moralisht dhe emocionalisht, në ditët që asnjë gjë duket sikur s'ka hec në ditën tënde, në jetën tënde, pikërisht në ato ditë do thuash, është thjesht një moment, është thjesht një çast, unë do ja dal. Unë e kam forcën, unë jam energji pa limite, unë i mbijetova shumë gjërave dhe ja ku jam gjallë, mua nuk më mposht asnjë gjë dhe këto do i besosh të gjitha. E merë vendimin, do i bësh çdo ditë dhe kalojmë të besimin, do i besosh çdo ditë derisa të të bëhet zakon. Nuk dua të tingëlloj
që ta bëj interesante, apo ju të mendoni, ua ku ka arrit jo, na thjesht do them atë që ndiej, sepse ju e dini atë që ndiej do them. Kam arrit një fazë që nuk di si të mendoj negativisht. Ka disa fraksione sekondash, kur truri me përfshin atë vorbulën e negativitetit, kur mund të jem jo mirë emocionalisht, por kam arrit një fazë që e ndaloj pa kaluar një minutë. Pa kaluar një minutë e ndaloj, sepse e vëzhgoj veten nga jashtë, e shikoj dhe them nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. I mbijetova depresionit, atakut të panikut, gjithë çkaje. I mbijetova gjithë çkaje dhe jam këtu gjallë e fort më shumë se kur. Dhe nuk më ka humbur asnjë cilësi. Madje më janë shtuar cilësitë e mia si njëri, vlerat e mia më janë shtuar çdo ditë më shumë. Kam zbuluar shumë vlerat e vetja që nuk e dija që ekzistonin, nuk e dija që i kisha. Kam arrit një fazë që mendoj vetëm pozitivisht, sepse nëse ti e te i kalon atë 66 ditëshin e parë, do me thënë këtu janë fakte shkencore, dhe nëse doni të shkruani, do ishte shumë mirë. Nëse i shkruani, keni mundësin që ti të punoni me këto. Pra, 66 ditët e para, nëse ti e bënd qdo ditë këtë gjë, sigurisht jo të kryet zakoni ri, do jetë zakoni joti, dhe më kurqojmë në mëgjesitem që nga i ditë e re, mundësit e reja, më vjen automatikisht kjo gjë. Edhe ndonjëherë habitem dhe me veten time, por arrihet, gjithçka arrihet. Momenti që ti e nis një mendim dhe thua, po si kur të ndryshoj jetën time, e merë një vendim dhe gjën mënyrat si të ndryshosh jetën tënde, dhe pastaj do kesh besim, do e ndihesh këtu, kur e thua dhe çka e ndihen këtu, çdo ditë do jesh këmbullës derisa të arrish aty ku do. Por gjithçka nis me mendimin pozitiv. Prandaj mendimi pozitiv ka kaq shumë fuqi, sepse ti trurit tënd i ofron një ushqim të ri. Gjithkohon truri është ushqyer me negativitet gjithjetën. Ka ardhë një moment dhe ti po i ofron diçka të re. Në fillim mos prit që si ai fëmia 2 vjeç që ka ngrënë, supozohet ka provuar vetëm pica dhe çokoladë, kur ti i ofron perime normalisht nuk do e pranoj, do e hedhi, do e shty. Nuk do e haj. Herë 2, 3, me këmbgulje, 4, 5, momenti që fëmija kupton që s'ka nga t'ja mbaj, do e haj se ti e këmbgulës. Truri jote kupton s'ka nga t'ja mbaj, do e heqë atë negativitetin se ti po i ofron ushqimin e ri, ti po i ofron mendimin pozitiv, sigurisht që do e pranoj. Do vi një ditë do e pranoj. Prandaj punoni fort me veten tuaj. Dëshiroja shumë ta ndaja këtë video me ju, sepse ne harrojmë an. Vërtet është alfabeti me kaq shumë shkronja, po është A-ja e para. Gjithçka nis nga mendimi pozitiv. Gjithçka nis nga truri jon. Gjithçka nis nga ne. Flasim për energji, flasim për gjendjen shpirtërore. E di, jemi shpirti në këtë trup, nuk jemi thjesht trupi, por jemi në këtë trup dhe kemi mekanizmin më të sofistikuar në këtë planet që jetojmë, që është truri njeriu. Ta përdorim në favorin ton, sepse gjithçka nis nga këtu. Gjithçka nis nga mendimi pozitiv. Kaq kisha për të ndarë me ju. Nëse keni çështje, tema, gjëra që ju shqetësojnë, mi lini në koment dhe do gjikohen pa tjetër me shumë kënaqësi të bëj video, t'ju a shpjegoj, si gjithmonë me shpresën që të paktën t'ju qartësoj sa do pak ato idet mendimet tuaja. Nëse keni persona që interesojnë zhvillimin personal, mund të më bashkoj në kursin që fillojmë në 10 janar, për detaje më shkruani në privat, zgjat 4 javë, janë 8 seanca në total, më shumë se një orë një seancë live. Kështu që mund të më bashkoni të kursin në 10 janar. Do ndaj historinë time nga A-ja te Z-ja, se si unë arrita këtu ku jam sot. Hap mbas hapi me detaje gjithçka. Dhe çfarë tjetër, subscribe ju lutem, mund të bashkoni te kanali im i YouTube-it. Video të tilla do ketë në vazhdim. Kam vendosur të bëj më shumë video për zhvillimin personal, sepse kam parë që ka rreth 600.000 në një vit, 600.000 persona që kanë hap videot e mia. Edhe është wow, e kam kuptuar që ka shumë nevoj për më shumë video për të ndihmuar njerëzit në rrugtimin e zhvillimit personal. Për qafime për të gjithë, për qafime për të gjithë ju.